Hey, bir. Kazım shpo dogot. Havdana qysh? Si plasht jashtëkorsor. Hajgare po bën bira. Kazım shpo dogot për seriozisht? Si fem në andrave tua. Hey, gotu se ardhën. Kape. Kush është ajo bre? Kape mëre, kape. A jeni gati? O, Picasso. A jeni gati me pa një krye vepër? Shumë jena gati. Lëshoje. Tada! Tada! Jo shkon. O jo, bre, pore, bravo, Picasso, bravo. Shumë nice, bravo. Kjo e Nina, by the way. Edhe nuk kena kohë, duhem me shku. Hajde. Vini. Hadi bashkë me mëstar. Here comes the sun. Do-do-do-do. Here comes the sun and I say Shumë bukur, a? it's alright. Tepër.
Sa i përket workshopit të sotëm që e kena organizu dhe kena marrë pjesë, ka qenë shumë një workshop interesant, cilën morëm mendime tjerve, sipas këndvështrimit tyre sa i përket dashurisë apo konsentit ose gjëra të ndryshme. Më pëlqej që patëm mendime shumë ndryshme dhe s'kemi qenë ata që e kena pas një mendim të njëjtë dhe e kena shpreh secili ato në mënyrë të lirshme ato që e mendojna. Është shumë një ide e mirë që me tregu që secili mundet edhe nuk ka nevojë me nguru për kur gjë. Kjo pjesë e shkurtër e filmit ishte mjaft e qartë. Në këtë pjesë do të thonë më shumë ti mungonte mënyra e komunikimit tek të dy. Çdo ditë na kem qisi raste që ndodhin, do me thonë edhe te na. Edhe unë ju kisha bërë që me thonë apel që çdo njeri mas pari që me bën një sen me pyet atë njeri, e tani me vepru. Që ndodh shumë shpesh kjo në jetën reale dhe është një video shumë, do me thonë se që na tregon neve që nuk do të me u gut me njëherë, ose me përshpejtu edhe gjithmonë do të me u pyet diçka para se me vepru. Rreth videos që na vecaja pom, kemi kuptuar që Beni veç u mahnit pas bukurisë Ninës edhe pom kur mënu me mbulu pikturën, me shokun e tij e lëshoi pikturën sepse bukuria e saj thjesht e mahniti. Jem pak tol në qëtë nivel, se gjithmonë qikat presin që djem me jap hapin e parë. Do me thonë të shmikon pak ma të hap, edhe qikat me jap hapin e parë, që shme thonë. Veprimin e parë, kisha mujnë me bon, ose ajo, x personi, për një lidhje ose shoqni ma të madhe. Ndodh që ma shumë djemt e marrin iniciativën për shprehjen e dashnisë ose të pëlqimit. Ka dhe raste ku edhe vajzat e bojnë atë hap, po një përqindje më e lartë është prej djemve. Unë personalisht nuk i kisha bë kur hapin e parë, po kisha prit që ai, do me thënë, me më tregu që ka interes ndaj meje. Po menoj që nashta vajzat nisën prej asaj që në atë momentin që ka me shpreh dashnin ose pëlqimin e saj ndaj dikujt, ajo ose ka me u paragjyku ose ka me u përqesh prej shoqnisë dhe prej rrethit saj, edhe kjo mundet me ka njëna prej arsyeve të shumta. Mendoj që duhet ma shumë me komuniku, edhe mos me marrë vendime ose hapa që nuk je i sigurt, edhe atëherë qatë sigurin ta ofron komunikimi me çdo person. Do shta djemt ose ka dhe prej vajzave që e bojnë një hap pa marrë aprovimin prej personi tjetër, në këtë rast për një puthje ose një përqafim, çka do të ka të bëjë me një lidhje. Ky djalë ka shprehë dashninë ndaj kësaj vajzës, domethënë deri në atë mënyrë sa i ka bë disa gjeste shumë absurde. Veprimi jam i parë i shkon njëherë mu shoqnu, ose me njoft ma mirë se kush është në personalitet. Tek rastet e Beni dhe Nina, nështë ta pyta kishtë qenë diçka që e kishtë limbu me Benin, po e pom që kur nuk e pyta atëherë nuk e rezultoj me sukses. Por e dina që nëse e ki një kohë e shkurt, atëherë është më mirë me pyt, po kohë e gjatë e kupton që nështë është mirë edhe pa e pyt, sepse vetë raste edhe te mundësin për më arrit deri tek puthja. Marrëdhënia e këtyre dy personave ka qenë pa komunikim, edhe unë për vetin nuk besojnë mimika, edhe kjo vajza nuk i ka dhënë kurfar sheje këtij djalit nëse ta jep dorën për një ndihmës të loja, ata do me thonë që po ta jep një shej ty me pas diçka pak më shumë me të. Buzëqeshja ka qenë si aprovim për shoqni, ama asnjë moment nuk ka qenë ndonjë përgjigje konkrete për lidhje, ose m'ja jep që heshtja me kuptu që po. I ka dhënë shema jo për marrit deri tek puthja. Më kupton thjesht i ka jep një buzëqeshja, ka jep një shikim, do të thonë e ka lëshu disa shikime ose diçka që thjesht me lajmëru Benin për diçka, ama jo për marrit deri tek puthja siç e ka bëu Beni. Pëlqimi edhe dashnia mendoj se është shumë normale nëse shprehet si prej djalit ose si prej vajzës, edhe mendoj që dohet mu bo kjo se në atë moment që na presëm veç prej djemve, atëherë ku mundet me kanë ajo që na i lypëm drejta tonat barabarta nëse mu i me thonë. Po, sa i përket qëndrimeve të të rinjve, ma shumë ke kjo pjesa që nuk janë shumë të vendosur, se a do t'jenë të cilët do e marrin hapin të parin, apo do të pranojnë, por nashta keni mësim shumë i mirë që sa do pak me ndryshu për të mirë, pa marrë parasysh atëherë a je vajza, a je djalë,
sa i përket më pëlqej shumë një ide e një pjesari këtu, kolegut, i cili e tha nëse promovojmë barazi gjinore, atëherë është e drejta e barabartë se cili ta shpreh ato që e mendon dhe ato që e ndjen.